Tokom 40-godišnje vladavine Envera Hodže u Albaniji je strijeljano više od 5.500 ljudi, a gotovo 14.500 Albanaca bilo je mučeno u radnim logorima za političke zatvorenike, koji su postojali do svrgavanja režima 1991. Kao po šum tri etereja, pa tri se fola gabimisht të reja, që kanë dëndu dhe janë helën tela, se s'kanë mujtë me i përbalu vujtjes dhe të mërrit që njërësor që ashtu shtru më në komandan në ne me urdhën kuptohet të qeverisë në lëdët ministrisë punët madhshme. Zašto su Albanci tokom diktature Envera Hodže sa strahom i u najvećoj tajnosti gledali televizijske programe susjednih zemalja? It was dangerous and then you could have been in prison. Even when we saw Pristina or Belgrade during that time. Šira slika, Enver Hodža, nekažnjeni zločin, srijeda u 21 sat na Al Jazeera.